Engjëjt dhe portat e qiellit. Universi kolapsuar së fundi do të zgjasohet në një epiqendër të cilën fizikanët e quajnë Big Crunch, tkurrja e madhe. Çdo gjë do të mblidhet. Çdo gjë e mbetur prapa do të ecë drejt zgjasimit sepse koha do të rrjedhë në drejtim të kundërt. Engjëjt, në një mënyrë madhështore, ndoshta do ta kryejnë grumbullimin dhe zhvendosjen e njerëzve drejt të përjetshmës. Në udhëtimin ton përfundimtar, nëpërmjet portave që do të hapen në qendër të qiellit, do të mund të kalojmë përmes shumë planeve apo dimensioneve. Fjala udhëtim është përdorur në Kur'an, sikur ky udhëtim do të kryhet prej bartjes mbi diçka. Ju patjetër do të përjetoni gjendje pas gjendje. Dhe përkujto ditën kur do të qahet qielli me anën e një reje, e lëshohen engjit në një mënyrë madhështore. Përkujto ditën kur ne i shkulim kodrat dhe tokën e sheh të shesht, dhe ne i tubojmë ata, e nuk na mbetet asnjë prej tyre pa e tubuar.